Tani, deja ti a përgjigje dhe pyetjes po pse nuk mbika njerëzit nga varet. Një hadith i transmetuar nga Ebu Hureira thot: pasi të kenë kaluar 40 do fillon rikrijimi i njerëzit. Pas vdekjes flitet gjithmonë. Dhe sahabët, shokët e tij e pyetën: çfarë 40 ditë, javë, muaj, vite, shekuj, mi vjeçar? Po Ebu Hureira, dhe kjo është një ndër treguesit e shumë që Ebu Hureira ishte me të vërtet një njeri i pajisur me shumë dije nga i madhi Zot, nuk përgjigjet. Mendoj një njeri i zakonshëm do kështë thënë, do ja kështë futur kotë. Por ai e tha sishe dëgjoj nga profeti, 40 dhe nuk shtoj asgjë. Dhe kjo tregon që ne nuk e dim nëse ishin mi vjeçar, apo janë procese, apo janë etapa. Kështu që njeriu nuk mund të marrë farën për shembull dikujt dhe të thotë gjo, tani do i hudhi pak ujë me një temperaturë që mendoj unë dhe do i rikrijoj këtë njeriu. Jo. Këta 40, po themi etapa, procese, apo çfarë ku kohor do jenë, këtë e din vetëm i majë Zot dhe askush nuk mund të krijon nga kërbishti i tij, nga kërbishti i njeriu, domethënë, nga kërbishti që ai ka krijuar, askush nuk mund të rikrijon të rinë gjallë njeriu. Vetëm i majë Zot do të mund të rikrijon njeriu nga fara, nga kërbishti i tij. Pastaj për ta përmbyllur, është një ajet tjetër kuranor ku thotë i majë Zot: "Ti u krijosh të gjithë, ti u rikrijosh të gjithëve juve, është sikur të krijosh vetëm njërin nga ju." Kjo ajet është madhështor, kjo ajet nuk do të mjaftonte një pallati i tërë për t'u ndalur, për ta komentuar, po unë dua ta shkurtimisht për temën që po trajtojmë, do Zoti do trajtojmë me këtë ajet kuranor edhe diçka tjetër. Ky ajet vërteton edhe diçka, që i majë Zot mjafton vetëm një farë, sepse duke qenë se kemi të gjithë babë Ademin, Ademi kishte në vertebrat e tij gjithë neve. Dhe përrjedhoi edhe ne kemi gjithë çfarë kishte Ademi, sepse është transmetuar fara nga Ademi e deri tek njeriu i fundit që do krijoni majë Zot në këtë botë. Kështu që pastaj quhet kërbisi quhet dhe sakro lëmbare, por po themi po zë shembull Kaba, edhe Kaba është qytet, është një ndërtesë. Pse nuk prishet si tjetë? Pse ju kanë thyer hundët dhe do t'ju thyen hundët kujt do që do ta sulmoj? Sepse e ka bërë majë Zot sakro, apo siç quhet arabisht haram, Mesjidil Haram. Shtëpia që përkthehet nuk është e shenjtë, haram nuk është e shenjtë shqip, është diçka e ndaluar e veçantë, sakro është në gjuhën akadike. Unë po e përkthej e veçant, po gjithsesi atë që ka bërë majë Zot të veçant nuk mund të shkatron kush, apo nuk mund dikush të rikrijon njeri unë si pas qefit vetë, kur të donë vetë, do e fusë me një varë, me një temperatur apo ujë dhe do në mbika njeri unë. Jo, proceset nga ku do rikalon kjo kërbishti e din vetëm i majë Zot. Tani, se si do t'i bëni majë Zot, se si do t'i mbjetë para, do Zotim një video tjetër, për gjithë ata që nuk e din, profeti bëhet fjalë për profetin Muhammed, paqet majë Zot qoftë mbi të, Ebu Hureira ishte shoku i tij, i majë Zot qoftë i kënaqur prej tij. Kërbishti tha më së fare gjithë secilit për ne është gjendën në trupin ton, nga ku i majë Zot na krijoi dhe të na rikrijoi pas vdekjes nga toka. Ndërsa Kaba është ajo që ne e shqiptojmë Qabe, vendi i parë, shtëpia e parë ku u ndërtua për adhurimin e Zotit gjithësisë. Faleminderit për dëgjesën, i majë Zot ju shpërbleft. Do Zoti shikojmë në një video tjetër me të reja të tjera. Paqet majë Zot qoftë mbi gjithë ju. Amin.